Banorët e fshatit Piskovë janë ngritur të martën në protest kundër vendimit të depozitimit të plerave të përmetit në një zonë të mbrojtur siç është Bredhi i Hotoves. Nuk duam plera! Nuk duam plera! Nuk duam plera! Banorët bëjnë me dije se kanë depozituar në gjykatën e përmetit padi kundër këtij projekti, çka do të reflektohet me bllokimin e punimeve. Gjithë helmet që do lëshojnë plerat që do depozitohen këtu, do shkojnë tek uji i pishëm. Ja, dhe atë ujë do të apim neve, ujë skandaloz, po t'i bëjnë analizat, jo ato analizat që bëjnë ata dhe i qojnë në për fleta zyrtare, po analizat që dhe vend i bëjnë aty ku pim ujë ne në të vërtet. Dhe mos na bëjnë këtë gjë sepse duam ne të gjetëm një vend këtu dhe ta bëjmë ne vend kosh plerash. Pse? Për çfarë arsye? Ne në lidhje me këtë që po ndodh këtu, i bëj thirrje edhe kryeministrit dhe deputetëve zonë dhe ministrit kursisht për këtë gropën e vdekjes si që po bëjnë këtu. Bëjuani një herë, ktheni na vetja fëmijëve tuaj. Dhe nëse juve dhe ata ndjen rehat me këtë që po u bëni, ne do pranojmë fatin ton pastaj, të vdekjes. Protestës i është bashkuar edhe ambientalisti Sazanguri, i cili e ka quajtur një skandal dhe papërgjegjshmëri totale këtë që po ndodh në Piskov. Që nuk mundet populli i përmetit apo hotelerit e përmetit të kenë mbi kokat e tyre erën e tymit të plerave që digjen, që do thot dioksin, kanceroze, furane që hile në ajër dhe epson turisti apo qytetari përmetar. Edhe ish deputetja e opozitës Fationa Dimitri i ka përkrahur banorët e kësaj zone, ndërsa i bën thirrje bashkisë përmetit të mos realizojë këtë projekt, pasi dëmton rënd ekosistemin dhe vet jetën e banorëve. Bashkia e përmetit, përveç se i ka marrë votat si një bashki moniste, në kundërshti me të gjitha normat, mund të themi ligjore, sot po tenton të dëmtoj dhe jetën e qytetarve të përmetit dhe veçanërisht të banorve të fshatit Piskovë. Të gjithë së bashku të mblidhemi dhe të ndihmojmë sa të mundemi qytetarët e përmetit. Banorët e fshatit Piskovë kanë më shumë se një muaj që protestojnë kundër depozitimit të plerave në zonën e mbrojtur Bredhi i Hotoves. Jashtë kamerave, ata deklarojnë se nëse nuk do të anullohet vendimi, protestat e tyre do të përshkallëzohen.